punë në rikonstruksionin e kalldrëmeve karakteristike të qytetit të Gurtë të Gjirokastrës. Po ecën kënaqshëm dhe shpeshherë janë duke inspektuar nga afër nga bashkia e qytetit për të parë cilësinë e punimeve që shpesh vihen në diskutim. Punime në lagjen Varosh, një lagje karakteristike, vijojnë me rrugicën që të çon tek shtëpia e gjeniu të letrave shipe Ismail Kadare, një rrugicë që dikur ka qenë me balt. Kjo rrugicë lidh lagjen Varosh me shtëpinë e shkrimtarit, me shkollën Urani Rumbo, si dhe me muzeun etnografik. I gjithë ky aks po kthehet në kalldrëm me gurtë zi si pjesë e traditës. Sipas nënkryetarit të bashkisë Gjirokastër Vangjel Muço, i gjithë ky segment në tender u ofrua me një vlerë prej 37 milion lekëve të reja, por firma fituese pranoi të kryejë këto punime me një vlerë prej 27 milion lekë. Janë disa ndryshime që pëson kalldrëmi në një sipërfaqe prej 3000 metra katror. Element kryesor është heqja e gurit të bardhë dhe të rrëshqitshëm dhe zëvendësimi në total me gurin e zi, pasi në një mod të keq lehtëson lëvizjen e mjeteve në këtë segment. Gjithashtu investimi parashikon edhe rehabilitimin e kanaleve të ujrave të zezat dhe të bardha, si dhe përmirësim total të ndriçimit, i cili në vite në këtë aks ka qenë gati inekzistent. Programet e bashkisë Gjirokastër në drejtim të mbrojtjes së trashëgimisë së kulturës së ndërtimit në infrastrukturën rrugore me shtresa kalldrëmi në Gjirokastër janë sot duke marrë jetë, duke u jetëzuar. Dhe konkretisht ne tani që po flasim jemi tek rikonstruksioni i rrugës me kalldrëm të lagjes rrugës kryesore të një nga rrugëve kryesore të qytetit Gjirokastër në lagjen e Varoshit. Është një rrugë me kalldrëm e cila prej vitesh që nga vitet 60 e këtej ka pasur agravim të prishjeve të shtresave të kalldrëmit por nga arsyet nga më të ndryshmet dhe sot ne jemi duke bërë rikonstruksion e saj. Kjo rrugë përfshin një sipërfaqe që do të bëjë rikonstruksionin e plot të shtresave të kalldrëmit prej 3000 metra katror dhe në këtë rikonstruksion presupozohet që të hiqet komplet guri bardh aq i dëmshëm për sa i përket funksionimit të kalldrëmit në si shtresë rrugore në drejtim të lëvizjes qoftë të njerëzve, qoftë edhe të automjeteve të lehta. Gjithashtu në këtë kuadër ne bëjmë një përmirësim të rrjetit inxhinierik ndën shtresat e kalldrëmit dhe e pajisim këtë trup rruge me një rrjet të furnizimit me ujë të pishëm me kapacitet të nevojshëm për zonën në cilën ndërtohet kjo rrugë, aq problematike në të shkuarën për sa i përket furnizimit me ujë. Element tjetër i rrjetit është edhe rrjeti i ndriçimit rrugor, i munguar prej shumë vitesh në këtë aks rrugor, edhe defektoz në funksionimin e tia për sa i përket ndriçimit të gjithë sipërfaqes rrugës. Në këtë kuadër të rikonstruksionit të shtresave me të rrugës me kaldrëm, bën pjesë edhe përmirësimi dhe sigurimi i rrjetit të kanalizimit të ujra zeza, garantimi i këtij rrjeti nga prishja e kaldrëmit të mëparshëm dhe përmbysja e kapakëve ekzistues të mbulimit të këtij kanali. Në qytet ne jemi dhe duke punuar në disa akse të tjera rrugore për të kthyer këto akse rrugore sekondare, janë akse rrugore edhe jo vetëm për makina, apo edhe për këmbësor dhe edhe më tej dhe vetëm për këmbësor, siç janë dy akse në Palorto dhe një aks që lidh këtë rrugë ku japim sot intervistën me rrugën me zonën muze të qytetit, qendrën historike. Janë rrugë që bëhen kanë qenë rrugë në dhe të pashtruara në vite dhe sot bëhen me kaldrëm me gurtëzi. Bërja me kaldrëm e këtyre rrugëve është në konceptin e trashëgimisë kulturës së ndërtimit me shtresa rrugore me kaldrëm me gurtëzi. Dhe në funksion të mbrojtjes së kësaj trashëgimie, ne bëjmë të mundur që të japim qytetit vlerat e merituara të një qyteti me tradita në kulturën e ndërtimit të rrugëve në zonën historike të tij. Elementi i rëndësishëm i ndërtimit të rrjetit rrugor është dhe ndërtimi i rrugicës që të çonte shtëpia e Ismail Kadares, që lidh këtë aks rrugor kryesor të qytetit me shtëpinë e Ismail Kadares, me shkollën Urani Rumbo, me muzeun etnografik dhe një zonë të tërë urbane që bashkon qendrën historike me këtë zonë. Rruga që të çonte shtëpia Ismail Kadares është dhe ajo një pjesë e këtij investimi dhe edhe ajo shtrohet me kaldrëm me gurtë zi dhe ka dhe ajo elemente të
total të rjetit inxhinierik, siç përmenda më sipër, furnizimi me ujë, rjetin e furnizimit me ujë, rjetin e ndriçimit rrugor, si dhe gjithë rjetet e tjera kablore të telekomunikimit. Gjithë kjo vepër, gjithë këto dy akse, aksi i Varroshit dhe aksi i shtëpisë Ismail Kadares, janë të tenderuara me një vlerë prej 37 milion lekë të reja, të cilat firma fituse ofroi ti realizoi me një vlerë prej 27 milion lekë të reja dhe jemi duke punuar dhe kemi kapur në momentet që po flasim në 30% të punimeve të realizuara. Pavarësisht dëmeve të shkaktuara nga moti i keq i pak ditëve më parë, puna nuk është ndalur në këtë segment dhe çdo ditë dëgjon çekiçin e gurdhënësve, të cilët vijojnë punën për rikthimin e kalldrëmeve të gjirokastrës. Ne ditët e fundit dhe jo më larg dje, qyteti pati një sasi rreshjes të mëdha në drejtim të shirave dhe duke mos patur akoma të mbyllur një masë inxhinierike për eliminimin e prurjeve në këtë aks rrugor ku po jemi tani, patëm jo një problematik të madhe, po kishim marrë masat, kishim shtruar shtresat paraprake, nën shtresat paraprake për të vazhduar ndërtimin e kaldrëmit, të cilat në vende u aksidentuan dhe na detyrojnë ne tani që t'i ribëjmë prapë, t'i rivlerësojmë prapë para se të vëmë shtresën e gurit me gurit të zi për kaldrëm. Gjirokastra identifikohet me kaldrëmet karakteristike dhe mos ekzistenca e tyre do të thotë i heqësh këtij qyteti zemrën e tij. Për këtë arsye investimi në kaldrëme dhe jo më në rrugë me beton, po mirëpritet nga vetë gjirokastritët, të cilët kërkojnë rikthimin e qytetit të dykurshëm, i cili në çdo centimetra paraqiste vlera të padiskutueshme dhe ruaj me fanatizëm. Shmangja e rënimit shihet me shpresë.